të duket sikur Berisha po materializon një plan të vetin që ka për të krijuar një grup të qëndrushëm qëndrestarësh, pra pa risi, pa surpriza, pa gjëra të cilat nuk kanë qenë në tutelën e kontrollit të vet gjatë sa kohe. Dhe nuk po shkon për të fituar. Pa duket një opozitë nuk po shkon për të fituar. Duket që nuk po shkon për të fituar, domethënë mënyra se si ka ecur deri më sot, fakti që ata në momentet e fundit pikërisht në prag të fushatës elektorale gjetën kohën për të bërë kompromiset e fundit me qeverinë për disa gjëra, pra ka filluar kompromiset që me amnistim penale, më pas pastaj me kodin zgjedhor etj etj. Pra duket se këtu kemi një kompromis të madh që Berisha duket që nuk e ka në plan që të fitoj, por do të ndërtoj një grup qëndrestarësh të cilët më pas do t'i përdori si kull për të qëndruar aty. Ano, po duket që se ka në mend të fitoj, është fjali që ri varur dhe nuk mbështetet diku, duhet mbështetur. Po pra. Po pse? Sepse emrat që ka sjell kanë qenë janë të gjithë ata emrat që nisën nga ajo që the edhe ti vet, që niveli inspirimit për një opozitë e cila kërkon të marrë pushtetin është në temperaturën më të ulët të mundshme. Të mundshme. Po jo, po ata nuk besoj se është jo, pritja që ta thoshë se ata e kanë thënë vetë, me Ramën nuk fitohet. Jo, a bravo. Ata e kanë thënë vetë. Është tjetër gjë ajo. Atëherë ai ka pse futen ata, domethënë, tjetër punë se kanë drejt apo nuk e kanë drejt. Kush do jetë opozita? Fizibël apo jo fizibël, arritshme apo jo? Pra ideja ne kemi të bëjmë një çfarë futet opozita kryesore në garë për të fituar prapë vendin e opozitës. Sepse ky është handikapi i madh që kemi ne sot. Halli i madh i Shqipërisë është Rama.